Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Për të shmangur fryrjen e trupit, duhet të konsumoni këto ushqime. Mirëmbajtje e ujit në trup ose e njohur ndryshe si fryrja e trupit ndodh kur lëngjet e tepërta krijohen brenda në trup. Ka disa arsye pse ndodh kjo, por nuk janë gjithmonë serioze. Në këtë video, sipas Brightside, do të sillim disa nga ushqimet që duhet i shtoni në dietën tuaj, të cilat do të veprojnë si diuretik natyral dhe do ju ndihmojnë që të hiqni qafe, ujin e tepërt në trup. Trangujt. Trangujt përmbajnë shumë lëndë ushqyese dhe ujë, të cilat ndihmojnë në thithjen e acidit urik në veshka. Ato gjithashtu përmbajnë acid kafeik që ndihmojnë heqjen e ujit nga përmbajtjet. Ekspertët tregojnë se kastraveci ose trangulli nuk ka kalori dhe është një mënyrë e mirë për të humbur në peshë. Boronica dhe kuqe gjithashtu janë një zgjidhje shumë e mirë. Boronica dhe kuqe janë të pasura me antioksidant dhe vitaminën C, të cilat ndihmojnë në thithjen e ujit të tepërt në trup. Ato gjithashtu mbrojnë qelizat të trupit nga dëmtimet e tepërta dhe radikalet e lira. Shalqini. Shalqini përbëhet nga 92% ujë dhe është një nga mineralet dhe vitaminat të ndryshme me veti të lartë diuretike, i cili ndihmon personat të cilët vuajnë edhe nga fryrjet e tepërta të trupit. Selinoja. Selinoja përmban një përmbajtje të quajtur kurkumin, që ndihmon në pastrimin e trupit në nxjerrjen jashtë të gjitha pasojave të rënda të tij. Në dietën tuaj mund të shtoni edhe xhenxhefilin. Xhenxhefili konsiderohet si një nga ushqimet më efektive diuretike, ndihmon në tretjen dhe në pastrimin e të gjithë toksinave të dëmshme nga trupi. Në dietën tuaj ushqimore nuk duhet të mungojnë as karrotat. Karrotat janë të pasur me antioksidantë dhe vitamina që lehtësojnë dëmtimin e detoksifikimit të trupit. Falë përmbajtjes së kaliumit, karrotat do të ruaj nivelin e kolesterolit dhe sheqerit në gjak dhe do të garantojnë gjithashtu një shëndet më të fortë për trupin dhe për shëndetin tuaj. Kanella. Kanella përmban krom, e cila ndihmon në kontrollin e oreksit, e cili është shumë i rëndësishëm në këtë aspekt edhe në fuqizimin e trupit tuaj. Kanella, e cila ndihmon në uljen e oreksit, ndihmon në rritjen e imunitetit dhe është një agjent shumë i mirë detoksifikues. Në dietën tuaj mund të shtoni lule radhiqen. Lule radhiqa tradicionalisht përdoret si diuretik natyral. Në Europë, ekstrakti lule radhiqes përdoret për të trajtuar një sër komplikacionesh. Në dietën tuaj mund të shtoni asparagun. Përmbajtja e lartë e kaliumit në asparag ndihmon në ndalimin e mbajtjes së ujit të panevojshëm në trup, dhe kështu është një zgjidhje natyrale shumë e mirë në aspektet e trupit tuaj. Çaji jeshil. Çaji jeshil është një diuretik natyral shumë i shëndetshëm për trupin dhe për shëndetin. Ai është një nga alternativat më të mira që nuk duhet të mungojë në dietën tuaj, falë elementëve vital që ai përmban. Ai mund të ndihmojë gjithashtu edhe në shfryrjen e tepërt të trupit, duke ndihmuar një organizëm më të shëndetshëm dhe një trup më të fortë. Sasitë e tepërta të ujit në trup mund të jenë një arsye pse vazhdimisht keni fryrje të vazhdueshme të barkut dhe kilogram të tepërt pa arsye dhe pa shpjegime të qëna. Në këto raste këshillohet të përdorni recetat e duhura natyrale, të cilat janë zgjidhjet më të mira. Mbajtja e ujit ose mbajtja e lëngjeve i referohet sasive të tepërta të lëngjeve në sistemin tuaj trupor, madje edhe në qarkullimin e gjakut dhe në indet tuaja trupore, që nëse nuk trajtohen për një kohë të caktuar mund të shkaktojnë edhe rritjen e komplikacioneve. Mbajtja e lëngjeve në trupin tuaj mund të manifestohet gjithashtu edhe me komplikacione të ndryshme duke shkaktuar edhe rritjen e fryrjeve të trupit. Entja ose mbajtja e trupit që quhet edem. Edema mund të shfaqet në duar, mund të shfaqet në këmbë, në kran e të tjera. Ndonëse trupi është i bërë nga rreth 70% ujë, dhe sasitë e tepërta sekretohen nga veshka në formën e urinës, ky sistem mund të mbajë ujin e tepërt. Sasia e lartë e kripës, mungesa vitaminave dhe mineraleve si që është vitamina B1, medikamentet e caktuara si ato që na vënë në gjumë ose medikamentet antiinflamatore jo steroide, janë disa nga shkaqet e këtij problemi mjaft të rëndë. Pilulat e kontrollit të lindjes përmbajnë estrogen dhe hormone të tjera që gjithashtu mund të shkaktojnë hentjen dhe mbajtjes të sasive të tepërta të ujit në trupin tuaj.
Edema nuk është një sëmundje, por një simptom. Nëse jeni duke përjetuar edema, trupi juaj paralajmëron se diçka nuk po shkon si duhet. Mungesa aktivitetit fizik, qarkullimi i dobët, stresi, menstruacionet, alergjit, presioni lartë i gjakut, janë disa nga shkaqet e mundshme të mbajtjes së ujit në trup. Por në këtë video do i informojmë rreth metodave se si të luftoni këtë problem në kushte shtëpie, si ta mbani nën kontroll në mënyra natyrale. Mund të duket e çuditshme që përdorimi i kripës të lehtësojë këtë problem, por ja që një dush me kripës po më ndihmon me të vërtetë. Ajo nxjerr lëngjet e tepërta dhe toksinat nga trupi, thjesht përzieni 2 gota kripë espom në ujë të ngrohtë dhe i shtypni për rreth 15 minuta. I përzieni derisa të tretën mirë. Majdanozi ka veti të mira diuretike në këtë aspekt. Për të përgatitur çajin e majdanozit, ju duhet të zjeni një lugë çaj me majdanoz të thatë në një xhezve me ujë me të paktën 10 minuta. Çaji duhet të konsumohet të paktën 3 herë në ditë, në mënyrë që të keni lehtësi me kundërfryrjeve. E njëjta gjë vlen edhe për bimët kuritative që përdoren për shekuj me radhë. Zjeni 3 deri në 4 lugë hithra të thatë në një tenxhere të vogël me ujë. Rekomandohet që ky çaj të pihet rreth 4 herë në ditë në mënyrë që të keni përfitimet e lartë përmendura. Gjithashtu ky çaj mund të ofrojë edhe me përfitime të mëdha për shëndetin e përgjithshëm. Kopra vepron si një diuretik që ndihmon në rritjen e prodhimit të natriumit dhe ujit nga veshkat dhe gjithashtu ndihmon edhe me tretjen e mirë. Vendosni një lugë çaji me fara kopre në një gotë me ujë të ngrohtë dhe i mbuloni dhe i lini për 10 minuta. E pini këtë të paktën 3 herë në ditë. Për të patur rezultate pozitive në dobi të shëndetit tuaj dhe për të siguruar një mbrojtje më të mirë të trupit të fryrë. Fryrja e trupit dhe duarve mund të jetë shkak i roleve të ndryshme që ju bezdisin gjatë gjithë ditës. Nëse shpesh herë ndiqni se gishtat ose duart tuaja janë më të mëdha dhe më të fryra se zakonisht, kjo mund të jetë për një mori arsyesh, dhe vazhdimisht duhet të kërkoni edhe këshillat e mjekut se si të parandaloni këtë problem. Megjithëse të shumta rastet janë në fryrjet e trupit, ato mund të jenë specifike dhe të qëllimshme nga një problem i mundshëm, i cili me kalimin e kohës mund të ndikojë drejt për së drejti edhe në shfaqjen e komplikacioneve të tjera imunitare. Mjekët rendisin disa nga sëmundjet dhe shkaqet që lidhen me fryrjen e rëndë të duarve dhe trajtime natyrale që mund t'i bëni në kushte shtëpie sipas ekspertëve të Healthline për të zgjidhur këtë problematikë. Gjithashtu sugjerohen mënyra më të mira për largimin e këtyre problematikave. Fryrja e duarve në mëngjes mund të jetë një çështje mjekësore që nuk duhet të neglizhohet. Trupi është më i fryrë se zakonisht në mëngjes, por fryrja e duarve në disa raste mund të jetë më specifike. Të qëndruar i çtrirë gjatë gjithnatës mund të shkaktojë fryrje të duarve, pasi lëngjet të trupit mund të mblidhen në gjymtyrët tuaja dhe të shkaktojnë kështu fryrje. Për të evituar këtë, kujdesuni që t'i shtriqni duart dhe krahët çdo mëngjes, sapo të zgjoheni nga krevati në mënyrë që gjaku të qarkullojë më mirë dhe të keni lehtësi me të duhura për çështjen tuaj shëndetësore. Fryrja e duarve gjatë verës gjithashtu mund të jetë kundërindikuar. Ky është nga rastet më të zakonshme pasi si duart ashtu dhe këmbët ndodh që të fryhen shpesh kur temperaturat janë tepër të larta. Kur trupi ndjen temperatura të larta, enët e gjakut zmadhohen për të ftohur dhe për të qetësuar atë. Në këtë mënyrë ndodh edhe të duart të cilat kanë tendencën që të fryhen gjatë këtij procesi. Për të evituar këtë gjatë verës, kujdesuni që t'i lani duart gjithmonë dhe t'i shplani ashtu si duhet, në mënyrë që të keni edhe një mbrojtje më të mirë. Gjithashtu duhet të evitoni veshjet e ngushta gjatë verës dhe aksesorët e shumë të ngushtë që mund të vendosni në lëkurën tuaj, pasi siç e dini ato mund të ngarkojnë problematikën. Ju mund të keni fryrje edhe pas aktiviteteve fizike. Kur ju kryeni aktivitete fizike intensive, trupi ngrohet në mënyrë të njëanshme dhe enët të gjakut zmadhohen. Gjërat të tilla mund të shkaktojnë edhe fryrje të gjymtyrëve dhe të trupit tuaj. Në këtë rast e bëni një konsult me mjekun. Vëmendje: informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like.
dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.